Meqense intenca e presidentit është edhe plani i tij, të cilin ai po e shpalos publikisht, nuk do mend që do ketë punë në këtë pranverë për gjykatën kushtetuese. Këtë pranverë po thoni. Që i bie më pas që do të mund të interpretoj që është taktikë politike për të blerë kohë, edhe nëse pandemia kalon të shkohet në zgjedhje verës. Mendoj që ajo është rruga e drejtë, as pak taktik.